Një pronë ikonë për shitje, më e madhja dhe më unikja në zemër të Kalasë së Elbasanit. Shitet prona më e madhe në zemër të Kalasë së Elbasanit. Një pronë vërtet e rrallë dhe unike, e pozicionuar në zemër të Kalasë, në lagjen historike Kala, një nga pasuritë më të rëndësishme kulturore në Shqipëri. Kjo megapronë ka sipërfaqe totale trualli prej 2016 metrash katror. Përbëhet nga dy godina dykatëshe të stilit të vjetër italian, me sipërfaqe totale ndërtimi prej 1000 metrash katror. Godina e parë ka 410 metra katror ndërtim, ndërsa godina e dytë 450 metra katror. E pozicionuar buzë rrugës Egnatia dhe e shtrirë në pjesën më të madhe në rrugën Jani Todri, kjo pronë ofron akses maksimal dhe dukshmëri perfekte. E gjithë zona është pjesë e projektit të ri të rivitalizimit të Kalasë, një investim shtetëror që do të sjellë zhvillim të madh urban dhe turistik. Objektet kanë nevojë për rikonstruksion total, por potenciali është i jashtëzakonshëm. Ideale për hotel luksoz, resort, restorant elitar, qendër kulturore apo biznes turistik. Për çmimin dhe informacione të detajuara na kontaktoni në numrin tonë të telefonit. Dhe mos harroni, një pronë e tillë nuk del shpesh në treg.